mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar. Kudo që të jeni e ngado që të jeni. Ja ku jemi këtu në spektaklin tuaj në sheshin e fjalës së mirë e këngës së bukur në Radio Televizionin 21. Jemi bashkë në një skenografi që është tërë glamur, që është dorë vendore, e që është mrekulli që është dorë vendore. Si që dëgjuat këtë këngë, vjen një letër nga Kosova, që kam regjistruar dikon e 30 vjet më parë, por kjo ishte një remake i punuar nga DJ Cimi. E kur jemi të dora vendore, tërë këtë glamur, këtë mrekulli, e kanë realizuar njerëzit tanë vendore, kompani tona vendore, si Metal Bau, Gazi Led, Malsia Group. Ha, Mirje, po duke është bukur, regullu bukur. Se kesh të pyta, po të pëlqej. Par pytje, par lidhje, një ma gjithë për të kërë. Edhe... edhe qysh do që të mendoj mu, une, ti thu që të më pëlqen. Po normal, po s'ki qare, se zgjidhje tjetër nuk i po nëjse. E, kjo me qare. Me gjitha të, ne, falenderojmë edhe sponsore tana, po? Falenderojmë sponsore tanë në vazhdimësi salon. Melodia PX. Melodia PX, që vishë mu. E, po kada e vishë, shte, se po duke shbukur. Edhe dua një duar trokite i për ju. Dhe jo rastësisht, unë vesha fustanin e Gjovanit. Personte, me unë kombinu bashkë, kështu që... Kur na pytën këto vajzushet që unë i quj princeshat e Odeonit, tani më, tha bukur i një kombinu, tha shë jëllasi na po, veç ju e pas ki po. Jo po, une po! E, le të falenderojmë nga zemra atë që për kujdeset ajo kompani që tani është bërë menam, në gjithë botën shqiptare, edhe më gjërë, edhe deri në Kanada, shtëpia e grimit e ondulimit, selvete, kodra trimave Prishtinë. Gjithmonë do të falenderojmë nga zemra, sepse sonte në dominancë kemi një qerë dhe dituris, dhe kur flasim për qerë dhe dituris, flasim për sponsorin ton general, që vjen e që është një kolegj nga më të mëdhejt në gjithë Evropën juglindore, UBT! E miri, neve gjithmonë kemi shumë publik, ky publik që na shoqëron këtu 10 vjetë. Edhe kjo është e bukur. Unë gjithmonë në karierën time, spektaklet e mija i kam organizu me publik, por Odeoni, si duket, e ka publikun besnik të përhershëm. Edhe këta vinë nga një qerë dhe editurisë në dominancë edhe nga një qytet, që është qytet emblem e Kosovës. E bukura është që ata zdërzohen asë njëherë. Edhe kur tër bota jam synë qyteteve më të mëdha, ata krenohen me qytetin e tyre, me gjimnazin e tyre, që quhet e që mban emrin e njërit prej herojve më të mëdhej shqiptar, Gjelal Hajda Tonin Gara Aveti! E është gjimnazë, dhe kur kemi mësuar në shkollën fillore dhe të mesme, na e në bërë gjimnazët interesante, sepse aty janë gritë, shkolluem nga matë mëdhejtë, si na i më frashëri e kështu, në Zosimea, e thoshim, a thu si kanë qenë. Tani kemi gjimnazët tonë, gjimnazën, e përgjithëm, po themi Gjelal Hajda, Rahove, Toni! Jemi bashkë të gjithë këtu, jemi me Teutën, me Loren, me Tukulukat, me Mihrien, me princeshat e Odeonit, që tani më absolutisht dukeni si princesha vajzë, adini sa të bukura jeni. Edhe jemi shumë privilegjuar se e kemi bendin, A-band, e kemi Lulin, e kemi Astritin, ani duar trokitje për këta dy që heqin ma shumë të me ne. Edhe kemi një zë të mrekullueshëm si kobra, amo që quhet Bajram Dobra. Kona? A t'i ftojmë? Po i ftojmë Tukulukat në duat rëgjitit e juaja, i ftojmë në njërë. A e lëvë, Aga Sali? A e lëvë? Po. Po që shëmë lëvë me Agen. Ha? E më në ima pashi, u rritë budaloki. U rritë budaloku? E kam zonë frongin.
Pam doket nja me nja me frangin. Her po hy, her po qohet. Çë. Ha her zotën pa. E pse u rrit budallaku? Pse u rrit Naim? Po Naim, apo kem qef me jetu gjatë na? Po. E, për me jetu gjatë, duhet me hangër mirë. Duhet me hangër shëndetshëm. Këtë sene duhet me hangër bio, kalori. Mëre për na këtyne herë. Këtyne herë, kur s'kem ditë mos mu? Kur të mjeku se na konë? Te mjeku i nashkuvish për naj për hajrë. Që? Kur një në ordinon të treja, kur o bosë se neta. Që. Edhe i nakon ma qneqëm, vlëshëm pi gjokit se kina hongër bukë kalamajt. Kina pi tomet dhijs. Lesh ja kina pi tomlit për dhe kina hongër e dhijnë për mas. Që? Kina pi kumsht, kina pi rashëj, kina pi hirë, e tash, s'pë di njeri, qa me hongër, qa me pi, qa me... Ha, shtika, njonta më shkej pak e. A njonta, ha, fashin. E ku më shpës muën a im? Jo, po. Pas muët njeri valoj, ma shumë këllion po bëhet të mjeku, se verës në merdorë ku po vinë gurbe qartë në Kosovë. Mirë. E qka po sheti këtu? Guma dhimnit! Që bënajmë sa po shet borna, populluare, po shet smjoll. Këtë këtu është ka pisheni. Pisheni në është publikin deruar. Këtë janë bio, janë natyrale, janë organike, janë cilindrike, kilindrike, filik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 il
popullore, po? Kena barna zhbavice, kena barna folklorike, po? Tash me nëqishme që kena dhe barna hip-hop. Që hip-hop? Krejti pas ki bon, ha? Pse themi barna hip-hop? Sepse barna hip-hop shtin me full panilje. Po, ha? Edhe shtin me ngo shpejt, se as autobus i 5-ve në 4 s'munët me nëzorë dhe gjarëve. Që ta t'i popis? Po e t'ibe. Që t'ja? Mashmi, Naim. Besa me ditë, qështë i kini punu këtu barna? Këtu, gjithka, Naim, shka përshe janë naturale, janë bio. Bio, bio. Dikush në tha edhe se din, shkan fjalla bio. Po qa në shkalla bio për ty? Fjalla bio rrën nga një bi e juna. E vetë mja bi është që iPhone-in e mush me adapter të Samsungit. Shri! Edhe këgja një farë qaknorishi është aja bia junja. Mirë, a ki leja, po të lejohet me ishi të para? Po mërë mëtë e kam lejën e kjerë të ne. Me lejët kjerët, ja? Po dhe nejmë, e me shka mi bojtë të vredet? A, pëse ti po, me lejët i banë me lejët? Po, tap, ke plek, tap, më pashorë. A me qatë lejë edhe ishe, ta? Po, pashorë, nejmë. Urna. Këto mjallë ta kanë pas efekt shumë të rëndësishëm. Po, a? Në barë Kosovën, që kja mjallë? Qfar efekti kanë pas? Hajtë, mi të rego. Shmoj me thonë efekt toksik, apo më mirë të themi efekt helmosh. Shefe! Ja! Efekti jo ko pozitiv edhe efekti i garantuar në gjdo mos dhe gjdo veti asherore. Lirish më të themi, që që një këtë mjallët? Ash mjallët bio, e marun nga dora jeme edhe dora plakështë. Edhe qasaj bies, apo? Po. A përsheni shumë ka pas efekt në kjerën këtë Kosovën? Rrash i kja mjallët, edhe u kalu pragi. Shri, pragu! Po. Që kja mjallët u ko përme... A ti kje qaj që qitës to? Qaj, baba dhe! Kërë gjalli mirë, po kushoj e kamera. Që kja mjallët u ko për me kalu pragin? 5 dit ke pas me përdur këtë mjallët. Qështë e ke përdur dhe veqërin dhe rëndësia mjallët e që ke përdur? Po, nëni. E ke hangër një lukë mjallët në mëngjesh. Kushe në bromje e ke li pragin me mjallët. Mu të kapë durët dhe me botë e menashe ato nusit. Të një smik ke pas mja quj tjegull mjallët të qëzhesh. A të qashtë vogëla? Po, ke qëzhesh, mas 5 ditëve u kalëzu efekti. Naim, u kalu pragi, se vallaj, me pas ditë, mi hangër 2 lukë mjallët në mëngjesh, dhe se pragin e këshum kalu, po edhe kryqitetin e qekiz pragin e këshum mujt edhe këshum kalu. Përveç pragin? Ajajajaj! Mësht korit nga me këtë marmi altën.
Jam i altë, si shpesheni edhe vetin, pika të kurta e që kja, duha ta elaboraj pa. A, elaboraj e. Jam i altë përmbon gjithë ka bio, kja përmbon edhe një mbushjet pesve me. Si, pa. Si. Veqëria soj, kja, ta rrit imunitetin, po? Edhe ta shpejtan liberalizimin e vizave. Qyve. Nështë për juve është rëndë, për mu e vërtit. Qysh e shpejton liberalizimin e vizave? Po, qysh, bas. Zë mëngjes kemi hongër dy lugë. Ku? Një lugë e hanë, shkën mëngjes herët në 4:35 sabahit. Ku? Shkën të ambasada Gjermanisë. E hanë para ambasadës një lugë të këllak dhe të thëndrojt. Edhe tjetërën e hanë në shpinë mbromje para pasoshes. Ashtë e vërtet se... Para pasaportes? Para pasaportes. Brenda dy jave ka me orë liberalizimi vizav. Veç ti duhet me shku me prit në aeroport se s'ka pare... A ona? Ti! Me Bajramin shkoj, s'ka problem. Qëllim Bajram? E! Me Bajram dobrën? E dobrën. Që kja mjallë, po? Ha? Ashtë e vogël. A mo? A mo efektin e ka shumë të madhë. Veqëria, përberja dhe esenqa që i mjallëte. E, për qëka përdojnë i këte? E përdojnë ma shumë për mi hek vetë, latë. Jajmë, lirisht më në temi se kja mjallëtë, po? Kja mjallëtë i ndalën dhe statusa pa lidhje në Facebook. Qëtë. Tema? Apro! Që kja? Që kja këllë? Që kja ashtë? Shëmë milion të mirë. Këto e këna marru në tërë në dritë qirit. Pse në tërë? Shkem posë rrëmë. Ah! Kjo milion të ashtë për mi i këllunës. Qësh me i këllunës? Najmë shkën vetërnikit për tjetë. Po? E shë këllun dhe atje nalë. Ski ku e konë nonën për me i këllunës për këllunës. Ma do me dollë zënë tjetër. Edhe? Shka me bon, në kërë e ki milion e merë lugën, më spaq lugën kërë e merë një cedit medesh. Po? Te mush mjall, fëke, e rast, krak! Edhe qysh e kalion të nëjë? E kalion të shumë thjesht. Po. E lekirin kolion, e vetë tja gro kom. Mështë tjesë bëjë që asësoj që kemë këshyrë me një shikë këtjetë. A mirë, e për që është kjo? Kjo mjall të është për femna. Për femna? Për femna dhe për gro. Këtë mjall, lirish më në thejë se u falementu s'pe blin ma kërkush këtë mjall. Pse s'pe blin? Kjo mjall tash për me dosh dhe vjerën. Ha! E shko as qik, as nuse, as gruma se pe blinë. Pas vjerën, as pe do vjerën. Do vjerën. E. Mirë, Adha Sali, tash kalzom edhe një herë. Për qka është që kjo? Që kjo mjall? Po. Që kjo mjall të anajem për me shku në marketing. Qysh? Me shku në marketing. Ahe, po shkojnë a marketing? Marketing! Jemi rikyer pas marketingut të lajmëruar nga Axha Sali, që na erdhi me gjithë ato zbulime të tij me mjaltën e gjithëshërueshme, e gjithëshëndetshme. Ecim tutje me spektaklin ton. Do të vini personazh shumë i veçantë. Keni dëgjuar këngë pa fund, hite pa fund dhe keni thënë kush i ka bërë, apo se keni ditur edhe fare. Sepse ajo është i dukshëm dhe i padukshëm. Realitet është një krijues i madh, djalë i ri, zonja e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, zotri Arsim Bunjaku. Arsim, mirë se erdhe. Mirë gjetë. Telefonin për para, po? Po, po. Ma mirë. Po, po, gjetë, ma mirë. Ma mirë dhe mu lajmëru kur thrasim. Po, dhe po, shumë bukur. Si jasim? Si, mirë, faleminderit. Si ke kalu? Shumë mirë. A ke mujtë? Po, po, ka pak. Djaliri, të kam lajmëru si djaliri, se djaliri. Po, djaliri. Ti e gjenerat shumë ere, se ne. Këtë me ndojnë që më i vjetër. A? Për shkak këtë kongve, me ndojnë që më shumë i vjetër. Për shkak të krim të rrisë... Po, pri notë të tretës, notë të dytë, me thonë me ndojnë që i kam një 55 vjetë. E si kam. Po, të kema me ka dhu që kena 3 vjetë, ve. Po, të kema. 3 vjetë e disa mujë. A, 3 vjetë e disa mujë. So mujë, së vazhë. Ka një vjetë e disa mujë. E, janë shumë interesant. Linda rritë në Prishtinë. Po. Po, në një region ku kanë frekuentu shumë artist. E vërtet është. 500 metra katror, jem të me thonë, jem unë, është Reza Bytyqi, Gjevahiret, është Sabri Fizullo, Sinani, Vasaliu,
është i Lerveroni, Gili, bashkë. Aty, edhe Donald Aloshi, po, edhe te aty. Naima Bazi, Mihri e Braha, kemi akoma edhe më tutje, po gjithë këta artistë në 500 metra ka tërë. Një një kilometr, me thonë, perimetr, kështu në përgjësia. Ashtu diçka, shumë interesant, po. A thu tashi kena fillu me infektu një një tjetërin, që nga rinja hershme? Ujën e kena posë shumë të mirë. Ujën e mirë. Pse, a u i miri ka bo bunjakt, ju bunjakt, edhe si bunjakt i një shumë kryu. Po flasë edhe për ato 500 metra katëror, po flasë. Këta jënë mbi emra të ndryshme. Po, po, vish, ujën e kemë njëjtë. Ujën e njëjtë. Po. Po, ujë i njëjtë. Apo edhe jo i njëjtë edhe bunjakt i bëri kështu, se shumë bunjakt i një. Po, po jena. Kemi qenë ma shumë tash. Njerëzit e dëgjojnë, i dëgjojnë, i shohin këngë tekstet tua, edhe fort nuk e kanë të qartë se s'ke dalë shumë. Po nuk e dalë, nuk e preferoj. Gjatë krejt karierës tënde, dy këngë i kia. Po, për vete që i kam këndu dhe me thonë me tekst dhe muzikë timen, që i kam bo, janë dy këngë që i kam bo me spot, me klip. Kam edhe tjera, kam një album që pa ta inqizuar tek Anderna Dobrava, me njerë pas luftës. Po? Po, e kemi harru edhe Andinin, Adelinën. Po, po, po. Edhe Adelina dhe Andinin, edhe Shatran Dobraven. Në realitet, neve ata nuk i kemi harru, se nuk i harrujmë asë njëherë, po... Aty janë 500 metra. Na kanë dollë për të rrugë, dhe që... Po. Për ty jam e vdekur, e kam provuar, nuk harrohet, pse të dua ty, s'mund të thë, mund të dua, pse ike. Po ka të krejtë këngët e Genta Ismailit i paske shkrua dhe realizu. 70% po. A 70% po, e? Po, disoj kam bërë vetëm tekstin, disoj kam bërë dhe tekst dhe muzikë. Në realitet, shumë iri ja ke fillu, pa të kujtojt me këndja ke fillu mas pari? Spalja kam fillu me një grupë që qujtë Mesnata, kemi qenë unë Besimi Vlavim Qenjef. Bica? Bica. Ka qenë Gazmen Mehmeti, Ajvazi Shiri, Flakran Gërvala, edhe Ragip Gërbeshi, gitarist, edhe bëni muzikë shtu në për lokale. Ragipi që, më duke të është këthy, ka shku në Amerikë një kohë, apo? Po, një kohë, se dhja o këthy, ka qenë Amerikë. A, se e ka dhe të vlajnë atje regjisorë, Agimin. Po, bravo, shumë një bëjnje, po, Agim Gjokë bëjnë. Një femë, a pasaj, kur shkosh në Amerikë, të kitarist me shdokur. A i ka qenë gitarist, ju në tani ka qenë edhe Gargi, si baterist, ju rokerat e mahalës tonë, na krej popullor, ju rokerat, mirë, pa tjetër. Po mirë na e. Mirë, a të rashëgove këtë qështje në muzikës, punën e muzikës, apo? Po, familjarisht, thonë kam qenë fakultet miksis, po familjarisht e kemë muzikën, do me thonë, me gjenë, në gjak. Babgjyshim ka këndu në për Oda, kuptohet s'ka pasat e televizion e radio. Që është qujtë? Shefki, Shefki Bunjaku. Shefki Bunjaku, rapsat me? Rapsat, po. Baba i bjen, du më thonë, luan kaval, për para tërsh. Baba ju e? Po. Luan me kaval? Besimi muzik. Pastaj, besimi rocker, arsimi rocker. E dëgjova, si në përmjegu, kam qenë fakultet miksis. Po. Hera parë që po dëgjoj. Po ishëm fakultet miksis. Une, njohë, paka shumë karierë në tërë. Po, kretuar kam qenë një ku, kretuar i generatës fakultet miksis. Në fakultet miksis? Po, e kam dërprej. Pse? Nuk jam për miksis, du të me pasë që të zdi, më ndryshe. A konstatove që nuk je për miksis, a? Njerëzit që janë pak ma emotiv, po mendoj, nuk janë për miksis. Po dhe unë se vazhdova, po... Po dhe ti je shumë emotiv. Po jam për miksis, unë se vazhdova, mendoj nuk vazhdova me punu, po jam për miksis. Po vish, a i ke bua të prejre tërthore miksis ligjore se ke bua të? Po, absolutisht që si kam pa. Kërë kam vonë provimin me pa tjetër në pjesën praktike. Êshtë të fështirë. Do më thonë shpirë emocionet nuk klinin, a? Po, po. Shpesh herë kërë shkoj në klinik, i thamë vetës, po si kur të kisha punur, kisha punuar si mjek, do të kisha vujtë shumë, se është e vërtit. Po, dal nga dal kultivohet edhe mos vujtja, se me bo doktorat, kirurgët me vujt, për qdo pacient, mas dite vrasin vetë. Në kam një shok kirurg, thot nëse nuk e shën një plak, më dridhë trupi. Është si smundje, si droge ko, do të me po një plakë. Një plakë, gjithë të si, kirurgë është, a? Dëmë tim profesional, po. A mirë, zdojnë a mi akaldzuem, nëse pastaj i frikuhen ata që shkojnë taj, thujnë dush me plakë të këmë shku. Po nuk u plakëgoze? Po vaj, se ko problemis. Dhe pastaj, muziken e ushtrove si fëmi? Po si fëmi, piklasës parë, jo, piklasës parë, dhe me thonë lozin gitare, piklasës parë. Kusht aji e bliu gitarën e parë dhe e bliu një liber me akorde. Ka qenë kroatisht, akordi fatove u qujtë. Edhe në basta sa e mësuatën? Po, me njëherë, dhe më thonë, adi kur e ke ritmin edhe ke dëshirën, e kam një me njëherë, jë mësu shumë shpejtë. Bëni pjesë, jo shumë zhurmë,
Ama në grupin e njerëzve që keni kriju shumë këngë. Këngë pa fond. Prezencë në të gjitha festivalet shqiptare, në radio po, televizionin shqiptare, po, këngën magjike, po, në Polifest. Po. Në show fest kam marr pjesë edhe vet po. Në Polifest kam marr pjesë edhe vet. Po, me Djellza Kolgjecin e kam. Me Djellza Kolgjecin, a? Po, ku mbetën ëndrat. Kur e përmendim të këngë, sa u pat bë hit në atë periudhë e nuk e dishim tash për ty apo për Djellzën. Po për të dytë. A për të dytë, a? Kënga fillimisht ka qenë për Djellzën. Fillimisht vetëm për Djellzën. Ka qenë për Djellzën edhe tu e këndu bashk, tha Djellza, un pëlqen si po tingëllon bashk. Pse se bëjmë bashk, tash okay. Edhe kështu ishte, domethënë, e incizum te Valtoni, Valton Meshiri edhe orkestrimin e padbllorit Dezadulaku. Un jam fatu yt, është pall këngë vitit në RTK. Çe kush e ka këndu? Genta Ismaili, është tekst e muzikë imja. Tekst e muzikë. Po po Gentes në 70% të e shumë pa, pa, në lidhje prej Gjilani apo Genta kishte jo, piketu krijuesin e mirë. Jo, më përherë por ka ardhur përmes Florin Halitit, produksionit Arbon. Produksionit Arbon. Në cilin kam punuar. Edhe pastaj vazhdu të po. Ishte një bashkëpunim shumë i mirë kur një këngë dëgjohet. Patjetër që nuk e ndrojnë, domethënë ato autorin as kujon, po. Shko. Shko është një lutje. Tekst muzikë jam po. E kam provuar. Po. Anuloje. Po, edhe kjo është tekst muzikë. Sa ja jap mundsinë me provu, pastaj anuloje, ç'është kjo punë këtu në ashtu ka qenë motivi. Tripi ashtu. Mirë, me që i autori shumë teksteve. Si duhet, çka duhet të ketë një tekst që të jetë të kërkoj falje? Jo, s'ka problem. Ma i ri je. Nuk, o, se, apo ta qësë të tyma? Nuk është problem, jo pja qësë veti, unë. A pja qësë veti, okej. Okay. Ujtë këllicit, në lidhë dhe kërë. Po në lidhë dhe onë është tonë është. Oshtë i... Qa du të ketë një tekst që të bëtë hit? Qfar për mbajtje? Një tekst që të bëtë hit, kur nuk e dena du të bëtë hit? Fillimisht, nuk e den, por motivin bazë e ke. Në më thonë si koncept, edhe një kongë e cila bëtë shumë shpejt, sepse plot këngëtar ka që të japë një muaj ditë ko. A nuk e den që konga mirë shkruhet për 5 minuta. Dëvjen apo nuk dëvjen, nëse dëvjen e shkruan edhe me të vërtetë është një këngë e mirë, për shembull, dhe një këngë e mirë. Sepse motivi nëse ke duhet ta shfrytëzosh për më një herë, është sikur hekuri kur rrihet sa është i nxehtë. Muza. Po, bravo. U përndez. Është ai brumi. Filloi me këndu. Po. U bë kënga. Po. Kështu që nuk është SUB. Po. Tash më varet, ka për shembull këngëtar që porositin këngë kam predispozita, e dua këtë fjalë, dua këtë fjalë, dua. Në herë. Po. Në sepse tekste, shumë mirë që është hek një fjallë, tekste, se para, pas para luftës veç Bilbil të shimë, do të në përmenë këno Bilbil. Veç këno Bilbil. Bilbilin e eliminu. Si vjetë dominon Lulia. Si vjetë Lulia, po. Edhe Lulia. Si vjetë Lulia. Se o shumë interesant. Dë gjohë që farë po të thëmë, në oraj strefi. Po. Një lullën bivar, në oraj strefi. Po, për baba një këmë bëtë. Shpat ka sapit, kush të ndau prej meje. Po. Tekstin, a? Po. Edhe pastaj në bashk, a je ka bëp të virusi me sajt, juna, realizu e orkestru? Tartan Kastroti ose Ardian Kastroti? A këta dy vlasnia, ta Ardian ose Ardiani? Po. Ardianin e kemi bashkëpuntor tani me këtu, po, me M Production e kanë në studion bashkë edhe. Po duke që atë të Artani. Në vitin 2005 që u bën një këngë super hit. Po. E, si duket kur ta këndojnë këngën? Është shumë interesant se për hit por kërë ka dëgju tekstin shpotit nuk ju duk. Tha nuk këndohet. Është e pjesë kush të ndau prej meje, kush të mbushi mendjen, a pjesën ato nuk e thoshte. Kush të ofroj prej meje, kush të mbushi mendjen. Edhe farë, se më kjo s'këndohet. Edhe unë përshkoj, pa që më që s'këndohet, është puna e rokjeve zanoreve, ku me ditë si, tarpja këndoj, ta apo, mira din. Po ka plot këngëtar që me të vërtetë në fillim nuk i duket, sepse thash tekstin nuk është poezi, teksti i këngës gjithmonë shkon me këngë, nëse ja thua vetëm si tekst, shumica nuk e ndjejnë. Para se ta vazhdojmë bisedën, bash du mi përmend edhe tituj tjetër. Mbetem keq, Edona Lalloshi, zemërgur, për ty po flas, pik në zemër, thuaje me zë, ti kam fal, edhe plot e plot tjera që unë si kam shkru. Harrimi i dashurisë, i Dafina Zeqirit. Rallë për mall. Harrimi i dashurisë nuk ka qenë kjo jamja. Harrimi i dashurisë me Dafinën kur pa ta bisedu për herë të parë ka bërë në Shqipëri, nuk ka pasur sukses. Edhe ajo gjithçyshe donte një sukses, rrallë për mall ka qenë ajo. Rrallë për mall. Që mori vendin e parë. A dhe pa besë. Vendin e publikut e mund Polifest. Në Polifest. Po. E kam drejtuar unë. Po, me këtë kong ka startuar. E kam drejtuar unë atë Polifest dhe më kujtohet shumë mirë.
Pastaj të arta Bajrami, i njëjti këmbet, falje nuk ka, e pa fat, falet kjo zemër, i pa bes, me djelë dha kolgecin, po e di ma, duhetin në vitin 2002, po, po ashtu, në Polifest, ku mbetën ëndrat, ha? Po. Ku kanë mbetë ëndrat? Aty mbetën. Aty mbetën? Aty mbetën. Nuk vazhdojmë aty mbetën? Në realitet, na kemi dëshirë kompozitorëve të shquar si puna juaj, edhe Shomiri sa kohë kime kriju halej, shala nuk jeshtë thërë, si e ndjen vetën? Për punën e që, gjitha të regoj një gjë, për punën e gjithë thojmë për shambull, do shta ke dëgju për dikën kur bë një kohë gjatët s'ka prej ti sen, o shterë kjo. Nuk është e vërtet, s'ka njëri që shterët. E vërteta është se janë tri ngjyra themelore, katër me të bardhë, nëse një jetë ngjyrë, kombinimi ngjyrnave bën një spektër shumë të gjatë ngjyrnave. Janë edhe katër tema, pezon, mlet, lashmë dhe thash, kombinimi miliona tema. Jep miliona tema. Po, kështë që nuk shterësh. E ti rrej, në atë rrej, në atë tel? Aty, aty sepse për ndryshe... Na kemi dëshirë me ta këndu këngën tënde, se pas pak kam dëshirë që ti ta këndosh këngën tënde. Okej, me gjithë dëshirë. A, Bajram Dobra don ta këndoj këngën tënde. Gjë mirë. Me kanë thë se asgjë në këtë botë, prej me jeste banë, por tani që a fërste kam, se ti ku shka faj, që mi le sytë me vaj, kush të ndau prej me jetë, kush të mbushin me mjetë, te jetosh pa mua, me një mi plak, zemër ditën kur unë ise në atru më rëgimi për mua i shkundi e për të bidhimi që më vre. Kusht të ndau prej me je, kusht të mbushi me ndjen, te jetosh pa mua, me një mi plak në zemër. Ditën kur unë ise, në atru përgimi, për mua ish fundi, e për t'i fini. Me pas kanë shpati kështë ndau prej vjetë.
Ka disa që ju bin instrumenteve për mrekulli, ka disa që i majnë për mrekulli si une. E kom majt as një tel se kom prek ta sola instrumentin tënë që... Unë e i frigona si qiftelismus për i aftofe, ta ngrohe, ta ateli, po i livrit. A i livrit? Po. A i lëviz, e? Po i lëviz, po. Në të ndryshime temperaturës, të instrumentin ndikon. Ata ku e të ndoj këngën që e kam bërë për Gentën, e kam provuar, është me tekst e muzikë timen. E kam provuar? Po. Pak provokative për këto femrat e bukura tituit, nuk e di se si ka qenë puna, po... Reshti par, i dyti është të jetoj pa ty, atele kuptohet. A i dy... Do të le dam në të infon. Në zemrën time e lash një vend të zbrazët veç për ty. Në rase kthehesh dikur pran meje të jesh sigur të aty. Të tjerët thonë se ka qenë e shkruar të mos jemi bashkë në këtë jetë. Por dashuria s'besoj që shuhet kur ndihet me të vërtet. E kam provuar kjetoj pa ty, me mal në shpirte, me lotë në sy. E kam provuar që ti ja fun, por isha i fyer edhe më shumë. Kam provuar, haroj ti kur, njëher e bëra se dhej më kur. E kam provuar vetëm njëher, asgjë pa ty më s'kishte vlerë. Bravo, Ezra! E të gjove, i gjithë gjimnazi këndon këngën tënde. Faleminderit shumë. A kur na duam, a, themi për të gjithë, dua ta këndoj këngën tënde, këngë të bukura që i këmë bëha. Faleminderit që na bën këngë bukura. Faleminderit shumë. Me gjitha të ke bërë edhe këngë që i ke kënduar vetë, edhe këtu na dëshmove që ta mamë si një rocker vërtit. Po. Na thonim... Sofia. Sofia. Që e në telefonin. Urno, alo. Po. Arsim, ku je studio jam, ku je mëre? Alo, ku je Sofi? Po që e studio jam me si tipin që të në studio për tybe për mënet kërqysh mja bo heq. Po, a? Dresja dyqysh, pështelja. Gëm, kjo e kritiket e me thonë veç dhe të mishtia dhe zona dyq. Ku je ti? Që që du të naimi, vëlla? Të naimi, sonit e besimi jam. Po, a? Sos ke shkullar? Gëm, kjo e të pikofe se erda. Në shpiton. Pritëm. A në shpinë ja, në luët në salon. Apo vjen, a? Hajde në salon. Hajde, hajde në salon. Mihri shte që dhe qaj. Në salon, Mihri a ka qi qaj, heret. Qishe, nje. Hej, qishe. Vësëm të. Ja, qishe. A je mirë, a ollë dhe përnu e në paskët të të. U pasha, shpirtin e asoj, none. A je mirë që shie, ka ke bo me via-via, Kosova Republik. Kosova Republik. Qa tipi që shtinë janë studio, i ashtrova këto se në gjithë kneke, i ashtrova këto hypi, i arrozi o. A voni, a hypi, po bravo. A të që shtyve këtë mëjka. Bravo, po ka konë dhe. Të dhe, këtë hypi dhe se. A i një mirë publika të shtjene, a ka mundë si një dorë të klite për të gjithë. Po të gjithar të drunit e shtajnë. A? Po drunit. Po drunit, shelnje, që ne shelnje. Qënë nga klasa e pari ka ra, për dalim për i ti. Edhe unë e këmë rokë, sojna. Qysh i ke rokë? Për të ke sakatua kënë. A për të? Në ti digitore që vje linë se... Vile e këna posti pjani që shtu shpesë e burë dhe këmë posë gjithë mund muzikanë. Lë kumba ti bëjt sa që të petë. Për që shutë. Në bësh pjano. Në pjano? Si petë mi në reqë në pjano harë bine petë e paklovës. U shtrisë në pjano? Po që qa paklovë, leqë e blokesha shpitane për dhe të të mitit atje. Ishtë rajsa në pra bërë petën. A shumë që shumë? Mirë, në. A je mirë? Mirë, pa një dirë. Po, kapa, kapa. Kërë nuk i bë konë kërë kërë për pa një personalisht mirë. A pa njëftu mirë, a? Pa njëftu e mirë nuk i... Po, qëta që du të mja bo dhe Atina se... Po, edhe ty ta bënë, edhe ty ta bënë, veç du të me njëftu ma personalisht. Kjo a pa të bëhë një Leonora Kupit mëti e pa prekur. Që? Pa, nga të nuk e të... A mos o shikjo? Po, këti kam pesu këtina. A mos o shikjo?